Tani, siç dhe ju e dini, për pyetjet e njëjta që ju kemi bërë të dyve, në vende të veçanta, ju nuk e keni dëgjuar përgjigjet e njëri tjetrit. Tani është momenti i së vërtetës, dhe më pas të bëjmë në një koment mbi përgjigjet tuaja, sepse për fat i keni tasë dhe kemi bërë sot dhe nuk ju kemi lënë kohë që ju të diskutoni me njëri tjetrin. Le t'i ndjekim së bashku. Çfarë ka dashur Keli të bëhet kur ka qenë i vogël? Shkrimtar. Shkrimtar. Po ti? Mjeke. Po me Sila? Mjeke. Cili është zakoni i Kelit që ta acaron më shumë? Shef ndeshet me të bërtitur, e besoj. Juventusi është vesi ti më i keq. Kur bërtas tek shoh futboll. Çfarë ndodh kur shet futboll në shtëpinë tuaj? Është një tmerr. Domethënë në katin ku shifet ndeshja, mblidhen 5-6 çuna që janë shokët e Kelit, shokët e Jonit, më fal, dhe Keli që duket sikur është më i vogël se sa ato. Dhe ka disa britma që unë filloj të kem frikë në një moment caktuar. Ka disa britma herë me të shara, herë me ngazëllim, po është një gjë e frikshme. Kur këto mbrin disa decibel, pra kur fillon të kthehet shqetësuese, unë dal dhe jo vetëm që i shaj, po nja dy herë dhe ja ka mallku Juventusin. Ato herët ka humbur Juventusi. Edhe kjo ka qenë një gjë të mërshme pastaj. Se vjen dhe nuk lejnë gjë pa më akuzuar, pasaj për shtrigëri që unë i mallkoj Juventusin dhe ai u humb. Vazhdojmë. Po ai, për çfarë acarohet më shumë me ty? Kur ftojmë njerëz në shtëpi, edhe ai ka bërë pjesën më të madhe gatimeve, unë kam bërë pak në gatime, si të themi një pjatë ose dy, dhe kur të ftuarit lavdrojnë pjatën time. Kjo e ka të papërballueshme. Po ti me të? Kur më flet në ndërkohë që unë jam duke parë një ndeshje, kur do të më hapi një bisedë. Fillon. Ti e pret. Domethënë tani se unë nuk e di sa tifozi e ti, po është rit kjo. Qartë. Që ti ke gjithë ditën e organizon bazë asaj që të shohësh në drek ose në darkë. Dhe je ulur në para televizorit, je edhe me gjithë zakonisht me Jonin, patjetër, nuk je vetëm. Edhe me gjithë shokët e Jonit. Dhe je duke parë dhe emisionin për para prak. Fillon ndeshja. Sa fillon ndeshja, të zbret dhe të thotë, Keli, a more vesh se çka ka ndodhur? Qa më intereson mua që ka ndodhë në atë moment? Po mirë, po futbolin së shmesh, mëre, në futbolin normal është dhe mund jo, është, të thot në gjë një ju. Është besim. Dhe, tani ka përfunduar që mund të gjëj dhe në i lajmë të të mershëm që mund të këtë ndodhër, për shumë sulmojt Capitol Hill, për shumë, dhe nuk ja themë, se kuptohet që kjo po shef ndeshën, që s'du t'ja themi në atë moment. Po jo, po kjo është, e kam si vest. Tani këtë duhet, unë nuk luaj kumar, nuk pi, nuk kam vese tjera, nuk pi duhan, dhe mën jam njeri që këtë kam. Tani ti këtë lëre. Lëre. Lëre të. Vëtë të paprekshme. Vazhdojmë.